ishim në zonën sipër të të peshterit, fushat e peshterit dhe na vin na vjen një makinë policie serbe. Unë di serbisht, sigurisht as bashkëpunëtorët e mi nuk din serbisht. Dhe ata filluan të bërtisin, kush i merrte vesh, çfarë thoshin. Ton, unë i thash djalit, bashkëpunëtorit tim të lutem largohu me kamerën, pak të fshehim këto filmime. Çuditërisht ishte gati muzk, nga fshati kanë dalë të pakën ja 15 apo 20 djemtëri. Asnjëri prej tyre nuk fliste shqip. Erdi vetëm një moshuar që na përkthente për ta. Tha, po i thonë largohuni se këta janë vëllezërit tanë. Po ja thoshin, se nuk dinit ja thoshin shqip, sikur po ja thoshin serbisht me atë gjuhën e tyre. Ata djemtëri nuk dinte as kërkush prej tyre të fliste shqip, por ama e ndjen, gjërat kishin filluar të lëviznin, pra që do të thotë, po ti mbështesësh, po tu tregosh që je pranë, gjërat fillojnë lëvizin. Herën e parë nuk kishte asgjë, herën e dytë dikush nxori flamurin, herën e tretë arritën që të ngrinin krye. Kjo është kaq e thjeshtë. Bravo. Në sinë të pajtimit kishme shku me blokun e portë të marketingut dhe ishme kthy prapë në mëdha. Marketing themi pas pak. Jemi kthy prapë në blokun e portë të marketingut bashkë me dy mosafirë të nderuar që na kanë nderuar me pjesëmarrjen e tyre, është Mari Mema dhe kryetari Skënderbeu Bekim Jashori. Faleminderit shumë që gjet kohën dhe mundin me orë sonte. Do të gjitë për ta, sigurisht. I falenderojmë sponsorët tanë, ata që mundësojnë realizimin e këtij emisioni, është Visori Tepia që bën shitjen e tepijave në për Kosovë, furnizon tregu 90% me tepija të mrekullueshme që sonte na e ka dhuruar Njo. Faleminderit shumë Visori Tepia. Çumshtoria Drena në Skënderaj, faleminderit shumë edhe kësaj. Uj tona, uj me tana të mira që bëhet në Prevoll, prodhim vendor sigurisht. Pia Ese që prodhuhet në Prizren, Eurofoodi, faleminderit shumë. Mobileria Kolos Interior që e ka rregullu këtë skenografi të mrekullueshme, faleminderit shumë. Është Universiteti AB që mundson realizimin e këtij misioni në këtë skenografi dhe në këtë teatr të mrekullueshëm, faleminderit shumë Universitetit AB që është lider në arsimin privat. Është Kosova Model që bën prodhimin e dyerve, dritareve dhe kuzhinave më moderne me finesë dhe bën eksportin e tyre në Gjermani. Prodhim vendor. Edhe i falenderojmë juve që jeni sponsor general. Faleminderit. Sigurisht surpriza nuk ndalen, Marin. Sonte kemi një surprizë shumë të mirë për ty, por sigurisht më shumë për kryetarin. Vjen dikush që e ke edhe të familjes afër, por Hajde, pra e kuft. Është vojza e Shaban Gecit, është mesa e Dajës Osman Geci. Opa. Albiona Geci që eftuj me dratë. Hajde, të e zëvra. Pse po dëri dhe tuka? Pse po ushtën mali? Luft bëhet në kullat e Shaban Jashorit. Merë vesh gjithë buta, kushtërihet pre kozi, këtu ka djem drenicës, këtu ka gjak shqiptare. Kjo është që këja, që lindi me të rimat, në bol Adem Jashori, që ditë si ti prente. Lëshan një zë homza, o daja Osman, të vdesim si burrat, një besë që kemi dhen. Po lufton doja me një pat, shumar me qëtu i vëro, me këngë të osa kukës, me zjarë pa jando. Po bie granotat, si burë e si shi,
luftuin të mëdhej e të vegjël, burra, gëra, fëmi. Po luftuin për këtuk, për kumbin e liris, për shqipunjën dy krenare, për flamurin kuq e ze. Është e vogël, por sigurisht i emocionoj me poezinë edhe aq më shumë kryetorin që është Mesa e Des Osman. Po, Tezja, është vojza e Tes Shaban djalit të Des Osman, tëtë si e ri, po shumë aktive është në aktrim e këndim, është edhe, është aktivizu edhe në epopene që kështët, me 7 mars ku matë në sheshin tonë, në Skendera, në sheshin edhe Mjeshari. Besoj që do del një talente shumë, sigurisht, shumë e mirë nga Skendera. Manen, dy fjallë për Voglushën? Kjo tregon fakt se pavarësisht të gjitha vështirësive, Shqiptaria vazhdon të ripërtërjet me të rinjë të fortë, që do din të qënë për para. Bravo. Para se me ftu surprizën e radhës, një pytje për të dytë që vlinë. Êshtë më e furt guri, hekuri, apo nonat shqiptare? Për mu e nonat shqiptare. Marim? Pa diskutim nonat shqiptare. Maj shumë sa kanë kalu, ka të regu historia që janë shumë të forta. Kanë ditë me majdën këm të këmë. Êshtë fakt. Padishe. Për gjitha të sakrifica, sigurisht e më meriturët që na imi sot të nonat shqiptore. Pa tjera. Sa fëmiti kanë rritë me qëfar vujtjesh, me qëfar sakrificash, dhe ja kanë dhuruë brez pas brezi për lirin e venit, po falë zotët që lufta e funit e ushtrisë shqiptare do të arretëm që njerë e për gjithmonë më ushtiru, do të ashtë një nona tona. Ato të cilat njën me meritorat. Êshtë një non, 106 vjeqare që ju dënë shumë të dyve, dhe sënë të ka me ju nëru, me ju dhëru një diqka. Eftuim, hajde me dërë të gjithë. Falem dhe gjithë.